Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Habit studimi i fundit Limonin përgatitur në këtë mënyrë trajton një nga problemet që prek më shumë moshën bi 20 vjeqë. Me siguri e keni të gjuar për përfitimet e jazë zakonçme të konsumimit të limonave por shumë prak për njerëzve janë të vedishëm për faktin se limonët janë të mbushur me veti më të mira mjekësore dhe se kryesisht ato veti gjende në lëvore në limonit. Pra ndaj, shumica prej vetive të mira të limonit humbet nëse konsumoni vetëm lëngu në limonit. Në anën tjetër nëse konsumoni limonin të paqëruar, ju mund të merë një më shumë më se 10 fish më shumë vitamina dhe vlerat të tjera ushqyese. Limonët janë të mbushur me vitaminën C, A, B5, E, por edhe me magnes, hekur, kalcium, zinc, kalium, fosfor, protein, riboflavin, e të tjera. Veç kësaj, limonët po ashtu janë të pasrë me flavonoide dhe limonide, të cila shërbejnë për forcimin e qelizave dhe për parandalimin e shumë sëmundjeve, duke përfshirë këtu edhe të murin. Limonit gjithashtu ndimonë në luftimin e gripit, hipertensionit, diabetit, kapsëllëkut edhe në beshtet edhe për krahje në peshës. Për shkak të vetive unike, a i mund të jetë gjithashtu një antibakterial dhe antibiotik shumë i mirë për organizmin. Limoni ndihmon edhe në shëndetin e lëkurës dhe parandalon problemet të ndryshme. Studimet kanë zbuluar se, 22 agentë antikanceros të limonit mund të përfshien gjithashtu edhe me pranin e vitaminët C për të rritur organizmin dhe fuqin e ti. Mënyra më e mirë për të gatuar përfitimet e limonit është duke e ngrire për para konsumimit. Filimish duhet të pastroni mirë ta lini të thahet dhe ta vendosni në frigorifer kur të ngrihet. Limoni me më shumë rast do të jetë shumë i ngrirë se dhe gjithashtu mund të shtrydhet shumë lehtë dhe kështu jo mund të shfrydhëzoni të gjitha vlerat të shqyese që gjenden në lëvore e ti. Pra, kur të jenë të ngrirë limonët kretësisht, u pris një pjesën e fundit, dy anët dhe pastaj e grini në pajisjen për grirje. Limonin e grir mund të ashtoni në shuajtjen tuaj dhe kështu mund të luftoni disa sëmundje të këqia që mund të kenë prekur organizmin tuaj. Me shumë prej videove, ta agrumeve për tjetuar shëndechëm, ekspertët kanë nënvizuar rëndësine të pirit uj me limon në mëngjes. Në këtë video do të mësoni për cilësine mirë që ofron një limonin grir. Terapia e limonit të ngrir ofron një metodë të thjeshtë dhe shumë të mirë dhe të përfituar me këto vlerat të rëndësishme shëndecore. Antioksidantët të limoni luftojnë në qelizat dhe gëqia dhe rizin fuqishëm mbrojtje në trupi. Limoni në ngrirë lua një rol plotësues parandalues dhe kundurve prues dhe e radikaleve të lira. Lëkura e limonit përmban djetër më shumë vitaminë se lëngu. Pikër ishte lëkura fshien vlera më të mira mjekësore të limonit në dhe cilat për fatë të keqë i edhim tutje si pas të dhënave lëkura e limonit për mbam pektin, vitaminën C, flavonoid dhe më shumë se 22 përbërës të tjerë që nga dalësoj oksidimi në oksidimin e qelizave. Do të përmirësoj sistemin i murë. Terapia e limonit të ngrirë është ideal për të luftuar një sërë së mundjesht të përdiqme me të cilave jemi të ekspozuar si qanë, eftora, infekcionet dhe gripi. Gjëndë gëtimit lëkura e limonit umbe 20% të vlerave, por nëse ngrijet lëkura i ruan të gjitha vlerat do ju ndihmoj për të rënë nga pesha. Si që dini, limoni është ideal për të pastruar organizmin dhe për të pastruar gjakun nga lipidet dhe cila shkaktojnë kolesterolin e keq që më pas akumulohet si ndyrë. Ekspertët të thonë se njërzit duhet të konsumojnë në të pakëtën 75 gram limon në dit si pjesë një regjimi të shëndet që më shqimor. Por si të ngrini limoni dhe ta përdor një atë në dobi të shëndeti? Pregatitja e terapisë limonit të ngrirë është shumë e thjeshtë përbërësit që u duen janë 2 limon dhe një ngrirëse, pregatitja bëhet në këtë mënyrë. Ju mund më të mbani në ngrirje dy limona ose t'i prisni në copa dhe t'i ngrini dhe më pas t'i fusni në ngrirje. Ekspertët këshillojnë në rekomandimin e ngrirje së limoni të plot. por si do konsumohet limoni i ngrirë, pasi limoni e t'i të ngrirë e ngrini atë me ngrirëse. Shpërthimi aromës karakteristike do jeti me një shumë, ju mund të përfshini ngrimca e limoni në gatimet të ndryshme, me në 25 gram nga plur i grirë dhe e konsumoni me kosë. Të njëtën sasi mund të ashtoni në salatën me spinach, arra, djathe, domate dhe qershi. Limonin e grirë mund të ashtoni në qaj ose në salatët të frutave. Në përmjet kësaj taktike mund të shvidozoni të gjitha këto, a të mrekulueshme dhe do të merë një presaj, një mburoj të hekurt edhe për mrojtë në shëndetit uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, dë juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Limonët, këto agrume të athëta ja në shumë të mira në sjedhin e të duhur, në shëndetin e organizmi tonë dhe jo vetërë. Për fatin tonë të keqë, limonët nuk mund t'ja më veçmas aq lehte sa frutat e tjera, por për fatin tonë të mirë, ato shkojnë me gjdo urshqimë. Vitamina dhe mineralit janë pasuria më e madhe që na ofrojnë limonët, duke u këthyre në një për e frutave më të shëndechën për organizmi. Mënyra e shijimit të limonit është të shumë dhe e shëndechme. Limonin mund të ashtrydhë në nuhuj dhe tapini në mëngjes, mund të apërdorni në salata ose supa, nërkoj që lëkurën e ti mund të apërdorni edhe në mbëlsira. I gjithë frutë të ofronë mirës i gjithë përfshirëse, daj nëse kemi të gjitha përfitimet e menjëshme që merr organizmi nga konsumimi i limonit, ne do t'i ofrojmë organizmit të gjitha benefitet për ta pasur atë më të shëndetshëm dhe më të mbrojtur. Duke konsumuar limon, ju do të dukeni më të rinj. Nëse konsumoni më shumë limon me lëkurë, ju do të përmirësoni shëndetin e lëkurës suaj. Limoni është i pasur me vitaminën C që mban larg rrugat dhe hidraton lëkurën. Do të ulë tensionin e gjakut. Ngrënja e rregull të limonit gjdo dit e ullë tensionin e gjakut, por kjo nuk do të thot se limoni është i vetmi që ju duhet për të mbajtur tensionin në nivellet të përshtachme. Si do qoftë të vërteta është se një limon në dit regulon nivellin e tensionit. Mban lark inflamacionit. Vitamina C të limoni është i nevojshëm kundur të ftohurës, lodhjes, probleme me tretje, luatje të humorit. Vitamina C lufton edhe inflamacionin që është të vatra e shumë së mundjeve kronike. Kjo vitamina është do bishme në mbrojtje në qelizave imune. A i shëron edhe organizmin. Vitamina C dhe limoni është kryesore në shërimin e shpejt nga eftohura. Kjo vitaminë ka ndikime pozitive dhe kunder problemeve respiratore që shëqëroj në virozat e stinës, nda pini më shumë uj me limon. Do të jeni më të hidratuar. Uj është i nevojshëm për pak i mërzitëshëm nëse konsumohet gjithmonë. Kombinojeni me limon për t'i dhënë në shie, por edhe për të marrë vitamina minerale, të cilat përshpejtojnë metabolizmi dhe ju japin më shumë energji. Ju ofron njerë më të mirë të gojes. Limoni freskon shtëpi, e njëta gjëvlen edhe për goje. Acidit e limoni arumën, lark, në tre zonë arumën da imba një lark e rë në keqët si domos, ta saj që nëzitet nga qepa ose hudra. Kjo nuk do të thot që të teproni me limonin, sepse aciditeti dëmton shmaltin e dëmë dëmtimi i këtij të fundit shkakton ndjeshmëri të lartë të dhëmbëve dhe humbje të bardhësisë së tyre. Një limon kundër formimit të gurzave në dhëmbë dhe gurve në veshka është ideal për trajtimet tuaja. Ngrënia e rregullt e limonëve parandalon formimin e gurve në veshka. Limonët parandalojnë edhe elementët që krijojnë në gur për shkak të citratit që nuk lejon formimin e tyre. Shumë mjekë rekomandojnë të terapinë e limonit për trajtimin e gurve një limon kundër kolesterolit të keq. Limoni është i dobishëm në ulljen e niveleve të kolesterolit në keq. Flavonoid dhe qaj i përmbani janë armisht e kolesterolit të cilat heqin edhe trigliceridet. Nëse dëshironi të keni nivele të ullta të kolesterolit, mos që ndani limonit. A i mund të shërbej edhe për mbrojtje në trurit. Limonët mund të ndihmojnë të mbani larkë, disa se mundje të trurit si që është Alzheimer. Nëse siguroni që nivellet ditore të vitaminës C janë optimale, do t'jeni më të mbrojtur kundër problemeve dhe sëmundjeve të truri. Limonët ka në përmbajtje të tyre vitaminën C, fiber dhe përbërës të ndryshëm bimor të dobishëm. Të do lëndu shqyvese bëjnë që limonit të si e një numër përfitimesh për shëndetin duaj. A i do të përmirsoj shëndetin e zemrës. Limonët janë një burimi mirë i vitaminës C, Një limon siguron rreth 31 mg vitaminën C, që është 51% të vlerës ditore të rekomanduar. Studime të regojnë se ngrënja e frutave dhe perimeve të pasur me vitaminën C reduktojnë në riskun për së të zemrës dhe goditje në tru. Por nuk është vetën vitamina C që është e mirë për zemrën. Edhe fibra dhe përbërstit bimor mund të uli në mënyrë të me thënë se, disa faktore risku për zhvillimin e sëmundjeve të zemrës. Përbërstit bimor të gjendurët e limoni, mund të ulin kolesterolin dhe ofron një mbrojtje më të mirë për sistemin tuaj tretës, dhe i mos nguroni të apërdorni atë në dobi të mbrojtjes të imunitetit tuaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja të i bënit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuk.